Për shëndetje, sot do të përgadis salat ruse. Një recetë që është shumë e njohur. Salat e cila përgaditet për qëto fest. Nuk mungon në të rjeza tona. Salat që ka shie shumë të veçantë Për pos shies, ka edhe pamjen shumë të veçantë Unë tani do të filloj dhe do të përgadis. Në një inë, unë do të hedhë dy karrota, të cilët paraprakisht i kam zier dhe i kam prerë në kube. Shtojmë bizele, gjithashtu edhe bizelja është e zier. Të gjitha perimet janë të ziera, pastaj i kam lanë me uftof, dhe tani po i bëjtë gjitha bashkë. Shtojmë edhe dy patate të cilët i kam prerë në kube dhe i kam zier gjithashtu, Shtojmë tani edhe dy vezë të ziera dhe të prera në këtë formë kështu. Gjithashtu shtoj edhe 3 kastraveca ose tranguj të të shi pra tranguj të vegjel 3 lugë të xhellës me majonez dhe gjithashtu 3 lugë të xhellës me ajk apo pavlak. shtojmë edhe kripën, kripën ja shtoni si pas shies, gjithashtu do të shtojmë edhe pak biber të zi. Të gjithë këto përbërës, unë do t'i përzijen nga dal nga dal, që mos ju humbet forma, sepse janë të ziera dhe përbërës. Dua që forma t'ju mbetet ashtu si që është Duke i kombinuar mirë me majonezin dhe me ajkën Pra i përzijem kështu si në video nga dalë Që mos ju prishet forma Si që po e shikoni Salata është bërë shumë shumë e mirë Posa të përfundoj me përzierjen do të servojmë në një pjatë më të madhe. Do të servojmë në këtë pjatë në këtu dhe pastaj sigurisht që dëshiroj që salata ruse të ketë një pamje të veçantë. Në fund do të dekoroj pak si pas shiesimet. salata është gati dhe ka këtë pamjen kështu. Edhe kështu mund të aleni pa dekor, sepse vërtej që është shumë shumë e mirë, por unë kam vendosë që ta dekoroj pak. Këtu po vendosi disa pjesë të hola të karotës të rëshi. Karota është të rëshi, por mundeni me përdor edhe karotët të freskët. Do t'i japë një form të lules, do të përdor misër, misër të cilin e kam konzervuar vetë, dhe do të përdori për të dekoruar salatën kështu në mes, për t'i dhenë një pamje më të bukur. Po sa të përfundoj me dekorin e lules, unë gjithashtu do të dekoroj pak me misër mbe, për të patur një pamje më të bukur, gjithashtu do të shtoj edhe pak bizele të zjera, disa kokra të bizeles, dhe disa copa të vogla të karotës. Kështu, salata ruse do të amërë pëmjen shumë të mirë. Dhe tani, si që shikoni, unë përfundova me dekorin e salatës, dhe salata ruse po duket kështu. Vërtet është mahnitse edhe shumë e bukur. Për pospamjes edhe shia është e mrekulueshme. Ju preferoj të përgadisni për familjen tuaj. Kjo ishte edhe receta ime e radhës. Deri në recetën tjetër, kalofshi bukur.